Ndryshimet në ligjin e loreve të fatit nuk i referon asë legislacionit të kufizuar Europian, kështu kanë reaguar nga delegacioni bashkimit Europian në Republikën e Mëshinisë të Veriut. Si pas tyre, propozim ndryshimet e ligjit për loret të fatit që presidenti Stevo Penderovski nuk i nënshkroj dhe i ktheju në procedur parlamentare, nuk i referon legislacionit të bëjese në këtë fusha. Nga atje për sërisin qëndrimin se për këtë ligj është keshpërdorur flamuri Europian, pasi nuk bëhet fjalë për respektim të legislacionit Europian. Kemi vërre se presidenti nuk e ka nënshkruar dekretin për publikimin e ligjit, si që kemi theksuar edhe më herët. Projekt ligjit për ndryshimin e ligjit të lorave të fate dhe argëtimit nuk i referuet as legjislacionit të kufizuar të besë që mund të jeti rëndësishëm në këto fusha. Nga delegacioni i bajes në Shkup kanë sëqaruar për portalin Anion se raporti i Komisionit Europian për Macedonin e Veriut për vitin 2023 thekson se procedurë e flamurit të bajes duhet të përdorët ku lidhët drejt për drejt me miratimin e ligjeve qëllimi kryesorit të cilave është harmonizimi me ligjen e bajes. Penderovski nga nga tjetër kur vendosit të mosin në nshkruaj dekretin për ligjin për loret e fatit, i u referua varetjeve nga bashkimi Europian se flamuri Europian është kesh përdoru për të anashkaluar procedurën e regullt, duke teksuar se është konsultuar me juristë vendor për këtë ligjë, por edhe me bëend.